Marr të vetë njeni, kishte një kale, do në të shumë atë kalin, shishër, bënd, e kishte fiksim ma, fiksimi jetës vetë ishte kale. Një dit, gruja këti zotëris, shkone i banë shërbim e kale, ty bo shërbim, bëp jam shtjel shëllëm kale i grus, deku në tokë. O, bo, atë na me vlavë, desë gruja. Qa të bëjnë, thotë? Ta hesh kalin, gruja ka vdekë, thotë. Do ta majë, thotë kale. Shumë bukur, marrë në doa detet, pinë kafe gjithë fshati, ikin punë të vetë, do martohem prapë, thotë. Martohet për së dytë, e merë gruni, thotë, gjithë gru, thotë, në kam, thotë, këtë kalin e kam fiksim fërë, thotë, dhëtë me majtë mirë, po kam patë një fatkesi, thotë, sepse gruni e parë ma kam mytë kalin. Se që problem, thotë, unë jam i kujdeshme, nuk ka problem. Qartë në gjithë gru, shkën të kalin, të u shërbu, ba, edhe gru së dytë shëllëm, dekun edhe gruja, bo. Fatkesi që s'ka fjallë. Në gjërë fjallë, në vinë shati, pinë kafe prapë, në regullë. Zdo ta hesë të kalin, thotë. S'ka, thotë, diçka ka, s'është punë t'ja, do mërdojmë prapë. Merë grune e thrashtë, shumë bukur, shkojnë të i shërbë i kalit. Bupë dhe thrashtë. Po. Në gjërë lafin kë, kur shikon, thotë unë të ashtë të për thrashtën, thotë s'kam se e moj makit kalin. Do ta përzan kalin, e përzan kalin, në gjërë lafin, vinë gjithë shati atë, kur vinë, vetëm gra, as i burë, o, thot, si ka mundësi, thot, ku e në burat? Aha, thot, burat kanë dalë të lypë kalin.